Më tha e ama, tha merre tha se gocën unë e kam me pushim. Unë ngela e habitur, thash me gjithë mend, çifti ranë dakord, por prit një herë. Merre tha le të njihet çuni me gocën. Goca ishte si e trembur, si nuk donte të ikte ke e ama fare, vetëm babin donte, vllain edhe t'amën i kishte frikë, sepse ato e rrifshin. Ama ikte ke nana vet, ajo binte psikologjika shumë dobët. Goca tezes time ishte interesuar dhe tha, me merr në darkë. Moj motër më tha mu, ke pyetur për këtë vajzë ti tha që e more në shtëpi. Me pëlqevi goca është e vogël dhe do ta rris, do ta mësoj veti, thash do e çoj në shkollë këtu. Moj motër tha, a të thanë ty tha që goca ka një histori 12 vjeçare. Jo i thash unë. Gocën tha e ka kapur burri hallës vet dhe goca është psikologjika shumë keq. Unë u trondita Adela. U trondita jashtë mase.